Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Receta sekrete me sot buke për pastrimin e bajameve dhe fytin e infektuar. Një ka problemet më të përapura shëndërcore gjastinës e fjeshtës dhe të dimrit janë infekcione e bajameve dhe të grykve. Këto infekcione prekin kryesisht të vejgjlit, por nuk përjashtohen as të rritur Infekcioni i bajameve shkaktohet kryesisht nga bakteriet në përmjet ushqimeve të konsumuara, por edhe ajrit të ndoturës dhe edhe eftohura. Si pas të dënave, bakterit për për të infekcioni janë kryesisht, stafilokokus, të trokoku, miku dhe virosa. Infekcione shëqëruaj me probleme si vështirësin në gëlltitje, njolla të bardha me forma rrethore të skuqeve të bajameve. Simptomat më të zakonshme të problemeve me bajamet janë digja e fytit, humbja u reksit, fryrje të gjëndrës limfatike, në anën e qafës dhe të fytit, e the temperatur dhe dhimbje të fytit. Ekspertët nuk përjashtojnë asë humbje në dëgjimit, vështirësi në folje, dhimbje të veshit dhe erë e keqe e gojës. Gjyshet dhe në natona ka në zgjedhur gjithmonë zgjedhje naturale, që sa do të qudichmet të ingëllojnë, funksionojnë me të vërtet kundur këtyre infekcioneve Të dhimshme, pikerir si pas të të gjysheve, ju mjafton të kene një copë nape ose garze sterile, ta një umni me pak ujë të ftohë të talueni me sotbuke dhe me të të pastroni bajamet dhe fytin nga pieset e brëndshme. është pak sa e sikletshme, por rezultatet mund tjene vërtet efikase dhe të menjeshme. Edhe gargare me sotbuke është ndër trajtimet më të rëndësishme për shërimin e bajameve dhe të rriturit dhe të të vejshlit. Ju jo duhet të përzjeni 125 ml ujë të vakët në një lugë çaj me sot buke. I përzjeni mirë dhe bëni gargar duke mbajtur kokën lart në mënyrë që tretësira atari të arrijë te bajamet. Kjo gargar duhet të bëhet patjetër një herë në ditë. Një tjetër metodë natyrale është mjalti me hudhër. Për këtë trajtim ju nevojitet një lukë gjeve me mjalt dhe 4 thelpi hudhër të shtypur fort. Ajo që duhet është të përzjeni 250 ml uj. Kjo të redësirë duhet të pje 3 dhe në 4 rrë në ditë për 4 ditë të mbetura në fund të gotës. Udhra ju mbron nga efikasitetet e infleksioneve dhe zbut e indjene bajameve. Në ndihme mund të ju vi dhe limoni. Zjeni 10 dhe në 12 gjethe borziloku në rreth 400 ml ruaj. E lini të zjej për 10 minuta, pasi da keni gudhuar shtoni lëngu në një limoni, një lukë qaj me mjalt dhe 2 gram piper të zjej. Kjo kur duhet të pjetë pak të në herë në ditë për 2 dhejë në 3 ditë. Krip dhe piper i zi Piper i zi shërben me efikasitet kundur sekrecioneve dhe largimin e infeksyoneve. Si pas ekspertëve kripa shërben si një disinfektues në dërsa limoni luftonë bakterje. Në një tengjere hidhni 250 ml ujë, shtoni një luk gjedhe me lënk limoni, një luk qaj me piper, kokër dhe një mai luge me qaj i krip. Pasi të kete zgjerë së bashku për 5 minuta, e kuloni qajnë dhe shtoni një lukë qajnë nga mjalti. Ky qajnë duhet të pjetë 3 dhe në 4 rrë në ditë, gjdo ditë dhe i sa bajame të shërojnë plotësisht. Një tjetër qajnë rekomandueshën për shëndetin e bajameve është edhe i gjengjefilit, mjaltit dhe limonit. Ky qajnë lufton bakteret, inflamacione dhe rritë rezikun e trupit për të shfajgjur problemet të tjera dhëtit. Simptomat më të zakonshme të problemeve të bajameve janë: djegja e fytit, humbja e oreksit, fryrje e gjendrës limfatike në anën e qafës dhe të fytit, efë temperaturë, dhimbje e fytit. Ekspertët nuk përjashtojnë as humbjen e dëgjimit, vështirësinë të folur, dhimbje të veshit dhe erë keqe e gojës. Gjyshet tona kanë zgjedhur gjithmonë receta të cilat janë vërtet efektive në trajtimin e problemeve tona dhe disa prej tyre janë vërtet efikase. Një nga problemet më të prapra shëndetësore të këtij stile janë edhe përdorimet e recetave të gabuara, të cilat me kalimin e kohës mund të jenë edhe me efekte anësore. Bajamet janë në dy masa të inde dhe në pjesën e pasme të fytit tuaj. Këto janë inde të rëndësishme të blokuara me mikrobe që mund të hyjnë në rrugët e frymëmarrjes dhe të shkaktojnë infeksione. Ato gjithashtu prodhojnë antitrupa të cilat luftojnë infeksionet por ndodhë që ato nuk janë imune dhe ndonjëherë mund të infektohen me bakteri dhe viruse. Kjo që në baja me të intura me gjithatë në shumicë e kohës, infekcionet dhe tjitha është duke brenda disa ditësht. Ndonjëherë mund të qëndrojnë me javë ose muaj dhe tjenë problemi për sëritu. Jo mund të përbadheni me vështirësi në gëltitje ndonjëherë edhe me vështirësi në frimëmarje që nëse është e patrejtu mund të rëndoj imunitetit. Simptomat e zakonshme janë në dhimbje të fytit, e the dhimbje kukje, ulcërat të fytit dhe një shtres e bardhë e bajame dhe tuaja. Ju jo, gjithashtu mund të përjetoni humbje të oreksit e the e rëtë keqet të gojës dhe një qafë të lodhur. Kjo është një gjëndje e dhimshme që zakonisht trajtojt me antibiotik. është të rëndësishme të merë një lachet të përshkruar nga mjeku se një mjetë për gjëndje në tuaj. Në të njëjtën kohë mund të provoni edhe disa ilaçesh të pjake, për lehtësimin e dhimbjeve dhe shqetrimeve të shkaktuar nga bajamet e zgjeruara. Pushoni më shumë. Sa më shumë të pushoni, a më mirë do të ndiheni. Kjo gjëndje do ju ndihmojë trupit tuaj të shërohet dhe në të njëjtën kohë ta forcoj atë dhe të luftoj infekcionet. Pra ndaj që të pushoni fleni nga 8 dhe në djetor gjumë zdo natë dhe bëni një sy gjumë gjatë ditës nëse ju pëlqenë. Do të ndiheni shumë më mirë. Pini lëngjit në zekhta për të ndihmuar në dhimbje dhe fyti. Kjo do të qetson të dhimbje dhe inflamacionet, konsumoni sa më shumë supat të ngrohta dhe shtoni pak kripë si pas asaj që keni nevoj në mënyrë që të qetsoni fytin dhe trupin të uaj. Merni gjithën shtu e dhe një përbërës që mund të lektësoj airin në dhomën të uaj. Kjo pajisje mund të ndihmoj në lektësimin e dhimbjeve të fytit, kur vuani nga bajamet goja juaj mund të thajtë shpejt. Një përbërës që mund të ndihmoj në pastrimi e ajrit e mund të ambaja dhe të lagësht, ndihmojnë që të mos ta e fyti. Kjo pajisje dhe të ndihmoj në parëndalimin e problemeve të frimë margjën suaj. Konsumoni i ujtë në zekhtë me mjallë. Merë me një filxan me ujtë në zekhtë, hirë një lukë qaj me mjallë dhe pini për të qliruar nga shqetsime të uaja. Mjallë të gjithashtu ka veti antibakterialet të cila ndihmojnë në, në vrasin e infekcionave dhe konsumon i sajrë që të doni dhe du do të habiteni nga rezultatet gargara me ujë të nxehtë dhe me kripë. Kjo është një nga ilaçet më të mira në shtëpi për bajamet e hentura. Merrni një gotë me ujë të nxehtë, shtoni një lugë çaji krip në të dhe bëni gargar. E bëni këtë 3 deri në 4 herë në ditë për rezultate më të mira. Do të zvogëlojnë inflamacionet dhe gjithashtu do të ndihmojnë në trajtimin e infeksioneve. Praktikoni një higjienë më të mirë. Lani duart shpesh dhe shmangni ndarjen e ushqimit, pijeve dhe erën e sendeve dhe furqën e dhëmve gjithmonë në bani personale. Jo gjithashtu do të shmangni gjithashtu edhe njerëzit e sëmur dhe frytin të cilën mund të akene me problemet të ndryshme. Në këtë mënyrë do të akene më të lehtë të bani trupin më të mrojtur dhe të luftoni problemet e grykve të uaja. Dhimbja e grykve është termi përdorur për të përshkruar inflamacionet të bamjeve. A shkakton këtone dhe infekcione bakteriale të bajameve dhe virale të cila trajtojnë me ilaqe natyrore të bëra në shtëpinë të tuaj. Në mënyrë tipike, grykët trajtojnë me antibiotik të cila lehtësojnë në dhimbjen, shërojnë dhe shëndetin. Por një mënyrë tjetër efikase janë edhe ilaqe natyrore të cilat përgatite në mënyrë të lehtë në shtëpinë të tuaj. Hudra është e një orë për vetit antibakteriale dhe antivirale përnda është një ilaq i lashtë që përdoret për të forcuar sistemin imunitar. Mënyra më e mirë për të konsumuar hudhër është duke në të papërpunuar dhe të freskët. Grini një kokër hudhër dhe e linit të qëndroj për djetë dhe 10 minuta, e dhe e në 15 minuta, pas ta e përzjeni hudhër me kosë dhe mjaltë, por më pas mund të përdojnë edhe produkte për minimizimin e shiesë sësaj. Gargara me ujtë të krypur u i kri mund të ndihmojnë eliminimin e mukozës së fytit, a i gjithashtu mund të ndihmojnë ulljen e dhimbjeve të grykve. Për të pregatitur ujnë të uaj me krip, e shpërndani gjusme në një luge qaj e krip në dy gota me ujtë të ngrohtë, e përdojnë i këtë përzirje për të përgargar disa erë në di. Kë përzirje është efikasi në trajtimin e problemit të rrugve të uaj atë frimë marjes, dhe në sjedhin e qëtsimeve të ti me kalimin e kohës, duke evituar gështu edhe problemet e grykve. Pas i ta dë këtë video, dë juftoj ja ati bënit like, dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhu.